Islami në përmjet haditheve, libri i bashkëshortet e pejkamberit pa që e qofë në bita. Shumica e martesave të të dërguarit a Allahut ishin martesa me qëllime politike e shëqërore në suazat e strukturës shëqërore në bizotruese të kosë për përforcuar eksistencen e shëqërisë muslimane të sa poformuar. Në atë kohë, Marrëdhëniet farefisnore formuara me lidhje martësore përbënin një nga mjetet më të rëndësishme për të krijuar marrëdhënie miqësore mes fisëve dhe pjesëtarëve të feve të ndryshme. Kështu që kur i dërguar i fisnik në vitin e 6 pas emigrimit dërgoi një njësi ushtarake në komandën e Abdulrahman ibn Aufit dhe Domatul Gendel në qendrën e vjetër tregtare në Arabinë Veriore, Urdhëroj që nëse fisik kelb i atjeshëm do të pranonte fen islame, Abdurrahman i Benaufi të martoi me të bije në prisit fisit edhe a i e përmbushi këtë urdhër. Edhe Gjuverie Bind Harithi ishte njëra nga zonjat me cilat i dërguar i Allahu të martua për të përhapur dhe rënjosur islami. Gjuveria e cila ishte e bie e Harith i Ben Ebu Dirarit, prisit të beni mustaligve, një degë e fisit uza, ishte njëra nga qindra pengjet e luftës të siel dhe medin pas një sulmit papritur të kësa ata përgatiteshin për një sulm kundur muslimanve. Gjuvejra, i ranë pjesë thabit i bënkajsit, ose të birit të gjagjaj të ti të cilët kishin marrë pjesë në luftë dhe jo u morvesh me të për një pages lirimi. Ndërkohë ajo shkoi te i dërguari i Allahut dhe pasi ju prezantuo, i kërkoi ndihmë për të paguar shumën e caktuar. Atëherë i dërguari i Allahut paqe qof mbi të, e pagoi shumën për lirimin e saj dhe i propozoi martesë. Pasi juveira e pranoi propozimin për martesë dhe u martua me të dërguarin e Allahut. Muslimanët i lanë lir papagues të gjithë pengjet e luftës nga Beni Mustalikët duke qenë se i konsideronin si krusht të pejkamberit pa që qofë mbi të. Si rjedhoj, shumë antarë të fisit me në krye prisin harith i bën pranuan fen islam. Në këtë mënyrë u bëjë qartë se arsyeja e martesës me qëvejren, ishte që këtë fis të ofronte me fen islam. Edhe martesa e të dërguarit Allahut me Safie, bint Hujejin u krye për një qëllim të ngjashëm. Safie ishte bija e prisit të fisit e bre Beninader, ku jej i bën ahtabit. Më parë, kishte qenë martuar me Selam i bën Mishkenin, nga po i një fis, dhe pasi qëndarë prej ti, ishte martuar me një poet të quetur Kinane i bën Rebi, edhe pse fisi i Beninadir, i dhan besën të dërguarit fisnik se nuk do të bashkëpunonin me kurëshët, se nuk do të ndërmerrnin asnjë veprim kundër të dërguarit të Allahut dhe se do të luftonin për të mbrojtur shtetin e përbashkët, Medinën shumë shpejt e shkelën besën dhe për këtë arsye u syrgjënosën në Hajber. Martes në dytë, Safia e bëri disa ditë para se Hajberit shlirojë nga muslimanët. Safia, bashkëshorti së cilës u vragjat beteja sa i berit, era pengë dhe ira në piesë sahabit dihje bind halife. Por disa nga sahabët qëndë mendimit se do të ishte më mirë që Safia t'i takonte të dërguarit Allahut, nga që ishte nga prisit e fiseve beni Kurejda dhe beni Nadir. Atere, dihjes ju dhrua një rëpë tjetër, kurse Safia ju dhrua të dërguarit Allahut a i fillimisht e latë lirë Safien dhe më pasu martua me ta. Duke qënë se Safia, e cila ishte një zonje bukur, ishte hebreje, kjo gjë herëherë bëhe pre tekst që bashkëshorët e tjera të të dërguarit Allahot, ta shiknin me nëmvlerësim. Një dit, a ishja dhe hafsa, pa të në thënë disa fjalë të tila dhe e kishin zëmëruar Safien. Kur Safia i tregoj të dërguarit Allahot për këtë, A i e që të sojë Sofijen duke i thënë. Pse nuk u the atyre, pësi mund të jeni ju të dyja më të mira se unë? Bashkëshorti im është Muhamedi, baba im Haruni dhe ungji im Musaj. Edhe në martesën e pejgamberit pa që e qofë mbi të me me mune bindë harithin pjestare e fisit Amir ibn Sasa, njën nga fiset më të fuqishme të arabisë, ndikuan disa shkaqe shoqërore dhe politike. Mejmunja, para se të pranon të islamin që martuar me Mesud ibn Amr e thekafiun, më vonë pasi unda nga i, u martua me Ebu Ruhm i bën Por pas pakoj i shoqin drojet, atere mejmunja i thatë motrës, umul fadl lubabesë se dëshiron të të martohoj me të dërguarin e Allahu. Propozimin e me munës për martes, pe i kamberit pa që ja qofë në bitë, ja përcoli buri i motrës e saj, a ose si pas një trasmetimi, Gjafer i bënë buta libi. Zotri u yn, pe i kamberi pa që bitë, i cili përgatit e të kryen të umren në kaza, e lajmëroj ungjin e ti në mek, a që të ndërmjetësonte për martesën e tij me Memunën. Kur Memuna i si erdhi propozimi i pejgamberit për martesë, ajo deklaroi se ja bënte vetë dhurat pejgamberit dhe se nuk dëshironte prik mehr. Atëherë zbriti ky ajet kuranor. Gruan besimtare që ja fali veten pejgamberit, edhe pse ai i propozoi martesë, vetëm ty të lejuam e jo besimtar të tjerë. Në këtë mënyrë, u miratua edhe martesa e saj. Pas kësaj martese, delegacionet të fisit Amir i bën Sasa, erdhen me din, u takuan me të dërguarin e Allahut dhe pranuan islamin. Me imunja, është gruaja e fundit me cilën u martua i dërguari i Allahut. Allahu i madhruar, i cili e kufizoi poligamin me katër gra vetëm pei kamberin paqe qof mbi të e lejoi ti mbante nën kurorë të gjitha gratë me të cilat ai që martuar në këtë mënyrë u bë e mundur që bashkëshortet e pei kamberit paqe qof mbi të të mos dëmtohesh gjithashtu Allahu shpall në Kur'an se ande jetutje të dërguarit Allahut nuk i lejohet martohej me gratë tjera dhe duke u kujtuar besimtarve se bashkëshortet e të dërguarit Allahut janë nënat e besimtarve, shpalli se pas vdekjes së pejgamberit paqja qof mbi të, nuk u lejoi të martohen me gratë e tij. Mes martesave të pejgamberit paqja qof mbi të për nga arsyeja, më e veçanta është martesa me Zeynep bint Jahshin. Kjo martesë synonte të, të zhvlerësonte traditën e periudhës ignorancës si pas të cilës njeriu nuk kishte të drejtë të martohi me gruan e divorcuar të të birit adoptuar dhe u këthyë me urdhrin e Allahut. Gjarja ishte kështu. Zeneb bin Gjahshi ishte e bije e halës së të dërguarit Allahut, u mejmes. Kur arriti moshën e martesis, i dërguari i Allahut bisedoj me familjën e saj dhe kërkoj dorën e Zenebes për zejt i bënharithin. Zejdi ishte i adaptuori i të dërguarit Allahut. Atigja, në periudhën para islame, e kishte bleratës si sklavë në panairin e ukavit dhe i a kishte dhuruar të dërguarit Allahut. A i e latë lirë Zejdin dhe e birësoj. I dërguari i Allahut deshit i marton të bashk këta dy të rinjë të cilët i njëhte nga afer. Filimisht, Zejnebi nuk pranojt martoj me Zejdin, Pas i zbritja jeti që të rhishtë ndaj vretjen kundrështimit vendimit të Allahut dhe të të dërguarit të ti, martesa u krye. Por palët ishin të ftoht ndaj njëri tjetëri. Për këta arsye mes bashkëshortve, nuk lindi ngrotësi e dëshuri dhe zejdi i kërkoj të dërguarit Allahut që të ndantë të të shogjen. I dërguarit Allahut e këshiloj që të mosë ndante dhe të ishte indërgjeqëm për përgjeqësin e ti. Me gjithë këshilat e të dërguarit Allahut Zejdi dhe Zejnebja, nuk mundën të bashketore. Bashketesa e Zejnebes, e cila ishte bije një familje e kureshe me emër, me Zejdin që edhe pse ishte rritur nga dora dhe në shtpine pejgamberit pa që qofë në bitë, nuk kishte virtytet larta a aqësa mund të bëje dhe komandant u shtrie, por i cili ishte robili liruar, silte në vëmëndje qështjen e ekuivalensës qëqërore kufuv. Prandaj Zejdi mori vendim të prerë për të ndarë të shoqen. Pasi Zejdi ndau atë, filluan të zbresin a jetë e kuranore që ndërhynin drejt për drejt në qështjen fjarë. Vahi shpalte se i dërguar i Allahut ishte mërtuar me zeneben dhe se një tradit e ka amoqme e periudhës i njëranësës ishte abroguar. Pas i zejdi ndau të shoqen, ne ta dham ty atë për bashkëshorte në mënyrë që besimtarët të mos kenë vështirësi për të martuar me gratë e bijve të tyre të adoptuar, pasi ata ta, ta kanë plotësuar dëshirën e tyre dhe të jenë ndar. Urdhri i Allahut është kryer. Vullneti i Allahut të madhruar ishte që në këtë mënyrë ta nxirrte nga praktika një zakon ignorancës të ignorancës dhe këtë çështje të rëndë e të ndjeshme. A i e je vuri në jetë në personin e pejgamberit, i cili ishte shembul për njerëzimin në gjdo sferë të jetës dhe që kishte më shumë forcë se ku shdo për të përbaluar vështirësit, në mënyrë që u meti të të më lehtë të gjë. Nga në tjetër zenebja, martes në saj me pejgamberin pa që e qofë në që u krye në përmjet shpalje sujnore, e konsideron të si privilegjë dhe arsye për të krenuar. Ndaj një herë u thoshte bashkëshorteve tjera të pejgamberit pa që qovë mbi të. Juve ju martuan me pejgamberin pa që qovë mbi të familje tuaja, kurse mua më martuja allahu prembi mbi shtatë qijet. Zbulesa hynore që pati ndërhyrë drejt për së drejt qoftë në martesën e pejgamberit me me munën, qoftë me zinebin, në fakt u ka dhën drejtim marvënjeve të ti me të gjitha bashkëshortet si të shijet në ajetin. O gratët të dërguarit, ju nuk jeni si gratët tjera. Kurani u kujton gravet pe i kamberit për gjeqësit që ato bartin. Atyre u është tërhequr vrejtja lidhur me shumë qështje, si që të kenë kujdes me mënyrën e të folurit dhe tonin e zërit gjatë bisedës me të huaj, që të mos dalin nga shtëpit e tyre pandojnë nevoj, që të kujdesen për veshjen dhe adhurimet e tyre. Ndër gratë e pejkamberit, pa që e qofën bitë, vëndin më të veçantë pa dyshim e zinte a ishja. Pejkamberi yn, pa që e qofën bitë, me a ishen, e cile ishte e bia e bubekrit, një nga të parët që i besuam të dërguarit Allahut dhe e umu rumanes, lidhi kuror në mek dhe ata e filluan bashkjetes në tyre në Medin, në vitin e parë pas emigrimit. Në këtë mënyrë ajo, nga shtëpje një babaj si e bubekri, pe i kam beri pa që qofë mbi të me a ishen, e cile ishte e bije e bubekrit, njën nga të parët që i besuan të dërguarit Allahut dhe e umu rumanës rumanes, lidi kuror në mekë dhe ata e filluan bashkjetes në tyre në Medin, në vitin e parë pas emigrimit. Në këtë mënyrë ajo, nga shtëpia e një babai si Ebu Bekri, u bart në shtëpinë e të dërguarit të Allahut. Pa ti rastin që të rritej, të zhvilloj e të maturoj në shtëpinë e zëtëris sonë, pe i gamberit pa që e qofë mbi të, me të cilin kaloj nëndë vjetë të jetës. Kur aftësive të saj, ju shtua edhe mbështetje pe i gamberit pa që e qofë mbi të, Edukata që ajo pati marrë në shtëpinë të atit, në shtëpinë pejgamberike të ndriçuar nga zbulesa hyjnore, u poq e u thellua edhe më tej. Aisha fal mençurisë së saj, memorie së fortë, aftësisë për të shprehur bukur dhe inteligjencës që prirë ta kuptonte më së miri Kur'anin fisnik dhe pejgamberin paqja qoftë mbi të, fitoi një pozitë të veçantë pranë Zotrisën, pejgamberit paqja qoftë mbi të i dërguar i Allahut, këtë pozitë të saj e shpre me këto fjalë. Vlera e Aishës, krahasuar me gratë të tjera, është si Theridi ndaj ushqimeve të tjera. Theridi që përmendet këtu është një gatim tradicional arab me mish, gjiz, vaje e miell. Është përcjellë se Theridi ishte ushqimi më i pëlqyer i pejgamberit paqja qof mbi të krasimi që pe i kamberi pa që qovë në bitë i bëna ishes me e theridin, duhet nga që edhe a ishja edhe gatimi në fjalë kanë disa cilësit veçanta superiore. Si përfundim, të gjitha martesat e pe i kamberi pa që qovë në bitë, bartin urtësi dhe që limet posaqme. Disa nga këto urtësi janë zgjatje e dorës në zonjave të veja, bashkëshortët e cilave kishin rëndëshmorë dhe fëmijëve të tyre jetim, shpërblimi i grave të cilat patën vuajtur për hir të Islamit, nderimi i familjeve të fisme të cilat i patën shërbyer Islamit, për të orientuar njerëzit lidhur me disa dispozita si martesa me gruan e ndarë birit adaptuar dhe prika, meher, Zbatimi i urdhrave të Allahut madhruar Zbutja e qëndrimeve të fisëve armiqësore ndaj Islamit, duke lidhur krushqime krushqimeta, dhe edukimi i grave në shoqërin islame në përmjet bashkëshorteve të pejgamberit pa që e qovë në bitë. Sidomos në përcjelje e qështjeve lidhur me gratë, i dërguar i fisnik pa të i marë ndihm nga bashkëshortet e ti. Në këtë mënyrë, të gjitha gratë të dërguarit Allahut pa të në marë përgjeqësit të mëdha në mësimin dhe përhapjen e dijes islame. Pas vdekjes pejgamberit pa që e qovë në bitë, të gjitha gratë e pejkamberit me në krye a ishen, me atributin e tyre si nëna të muslimanve, u shërbyen si u dhërëfyese muslimanve si autoritetet cilët u drejtoheshin thue se të gjithë muslimanët për qështje fetare e familjare dhe u vinin veshin u vzimeve e sugjerimeve të tyre. Ato edhe sot janë shembujt më të mirë për femrat të cilat e besojnë Allahun dhe të dërguarin e tij.